بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد falendrime dhe lavdrimet tona I drejtojmë vetëm Krijuesit të gjithësisë. Paqja, shpëtimi dhe selavatet qofshin mbi më të dashurin ton Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Këtë dinë cilin elhamdulillah po e gëzojmë, këtë fe cilin Allahu xhalla shanuhu na dha, kjo është prej Ademit alayhi salam dhe kështu do të mbetet deri në ditën e gjykimit. Pra kur themi prej Ademit alayhi salam, pra ky din është përcjell nga të gjithë pejgambert e Allahu xhalla shanu që ka dërguar. Pejgamber cilët Allahu xhalla shanuhu disa prej tyre na I ka përmend në Kur'anin e tij, pra librin e tij të fundit, po edhe shumë të tjerë cilët nuk I ka përmend. Në hadith Resulullah sallallahu alaihi wasallam, numri I pejgamberëve ka lënë 100.000. Prej Ademit alayhi salatu wasalam deri te I fundit Muhamedi alayhi salatu wasalam. Dhe se Allahu xhalla shanuhu nuk pranon fe tjetër prej robërve të tij. Pra vetmja fe e pranuar te Allahu xhalla shanuhu është kjo. Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Fe e pranuar e vetmja te Allahu xhalla shanuhu është Islami. E pëlqyen këtë fjalë tjerët apo nuk e pëlqejnë? E pëlqejnë apo jo? Sepse kur i thojmë neve se vendi në xhenet është vetëm I yni, pra I muslimanëve, tjerët po kthejnë. A veç ju kemë shku në xhenet? Po. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk ka krishter, jahudi apo krishter që dëgjon për mua, nuk beson që do të hyjë në xhenet. Nuk ka. Nuk ka jahudi, as krishter që dëgjon për pejgamberin alayhi salatu wassalam, nuk e beson ato, e do të hyjë në xhenet. S'ka. Jo kjo se ne muslimanët mbajmë, do të thotë diçka karshe të tjerëve, inate apo ku ta dim neve çka, jo. Allahu xhalla shanu po thot inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Islami është e pranuar e vetmja fe e pranuar tek Allahu xhalla shanu. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Ai cili kërkon fe tjetër pos islamit, ati nuk I pranohet, edhe ai në botën tjetër është prej të humbërve. Do të thot, mos na shkojë mendja në ato neve shka po bëhet për pjesën tjetër që s'po besojnë. Është problemi njerëzve çka zgjedhin ata. Sepse po mundohen islamin të afusin sikurse fe tjera. Krishterizmi, apo edhe feja e qifutve jahudive. Një burim e kanë pas. Musa a.s. është dërguar të Ben Israilt. Ne jemi të urdhnuar të I besojmë pejgambert njëjtë. Pa kur farë dallimi. Pa kur farë dallimi. Gjithë janë prej Allahu xhalla shanu. Isa a.s. ishte I dërguar të krishtert. Por çka më u bë atyre që fetë e tyre I ndryshuan. Edhe lujtën nga burimi, baza cilën Allahu xhalla shanuhu ja kishte dërguar. Ajo është Islami. Qifutët, kur ju erdhi Isa a.s. thanë na jo, na kem deri këtu, deri te Musa a.s. Edhe unë alën aty. Nuk besojmë atë tje. Krishterët, kur ju erdhi Isa a.s. thanë na deri këtu. Ma të tje nuk pranojmë. Asnjë pejgamber.
E ne muslimanët thamë po, pranojmë pejgamberin e fundit, edhe gjithë shka e kanë qenë para nesh, para Muhammedit a.s. Edhe kjo na bën edhe ndryshe nga ata. Edhe ndryshe që na bën nga ata është se ky dini Allahu xhalla shanuhu është i ruajtur. Inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ne kemi zbritur Kur'anin, edhe ne do ta ruajmë ato. Një garanci kjo e Allahu xhalla shanuhu për ruajtjen e Kur'anit, por nuk ka dhënë si garanci Allahu xhalla shanuhu për ruajtjen e librave tjera. Prandaj i shohim edhe në kohën e pejgamberit alayhis salam që futet të manipulu me Tevratin. I fshihnin gjanat kur kërkonin diçka, një gjykim nga pejgamberi alayhis salam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam përveç Kur'anit që i gjykoi ata me Kur'an, i gjykoi edhe me Tevrat. Po çka bonin ata? I kthenin fletat. Ku mbrinin te ai vendim që Allahu xhalla shanuhu ka marrë diçka në Tevrat, ata i kthenin. I keni faqe më ato tje. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam një rast i patzon, tha kthej tha faqen prap. Edhe lexoja tha aty çka po shkruan. I shpuna për zinan. I martuari kur bën zina, çka bëhet me ta? Njëtë, sikur që është në Kur'an, në fejnë tonë, domethënë ka qenë edhe te që futet. Me mbyt. Por ata dëshironin ti ndryshonin ligjet e Allahu xhalla shanuhu, prandaj edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë për këto libra të tyre, qoftë për Injilin apo për Tevratin, as mos ju besoni, as mos ju përgënjeshtroni. Derisa na ka ardhur Kur'ani, s'kem nevojë domethënë të mirë me ato hiqnieve. A është ashtu apo nuk është? A kanë prek ata ndonjë ajet prej jetëve që kanë qenë Tevrat në Injil apo s'kan prek? Neve më nuk na intereson ajo punë, pasi që ka ardhur Kur'ani. Kryesorja është se ky din i Allahu xhalla shanuhu na ka ardhur neve i plot. El yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sot u plotësova këtë din, u plotësova këtë nimet, këtë mirëtimën, edhe jam i kënaqur që Islami të jetë dini i juaj. Pra kjo është çka neve duhet ta dimë. Pra Islami është i fundit ai që Allahu xhalla shanu i pari dhe i fundit që ka sjell. Nuk ka pas tjetër. E gjithë misioni pejgamberëve ka qenë e ni'budullah. Pra ta adhurojmë Allahun xhalla shanu. Prej Ademit alayhis salam deri te Muhamedi alayhis salatu wassalam. Por mes këtyre, domethënë kësaj periudhe të gjatë, ka dalluar një gjë. Jo në çështjen e besimit, bazave. Besimi ka qenë një. Pa ta besojmë Allahun xhalla shanu kështu, kur s'ka ndryshuar. Por ka ndryshuar disa ligje. Diçka ka qenë të çifut halal, të na është bë haram. Ose, domethënë ndryshe, te ta ka qenë haram, është bë në halal, e kështu domethënë vetëm ligje ka ndryshuar, por ndryshe në besim bazë ka qenë një. Besimi në Allahun xhalla shanu dhe adhurimi i vetëm i tij. Ajo që pas kësaj hyrje dëshirojmë të tregojmë sot në këtë ditë është se muslimanët me një aspekt tepër të rëndësishëm, domethënë të fesë, kanë ngelur. Na elhamdulillah, kur ta pyesim këtu në popullin tonë se çfarë feje ke, çka je musliman, la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Domethënë se kemi atë problem. Me njerë thot musliman, elhamdulillah. Po ajo çka neve na intereson është kryerja e obligimeve. Kryerja e detyrave cilat Allahu xhalla shanuhu na ka ngarkuar këtë dynja, këtë botë. Që për fat keq, domethënë pak janë ata të cilët i kryejnë detyrat cilat Allahu xhalla shanuhu ka ngarkuar. Edhe më interesantja është se këtë problemin e kanë të ajo se valla vështirë, valla rand. E na do të shohim tash se a është ky dini Allahu xhalla shanuhu i vështirë apo jo. Këto obligime cilat Allahu xhalla shanuhu na kanë ngarkuar neve, a janë të rënda apo jo. Edhe do të shohim se sa të lehta janë ato, por vetëm vynet prej insanit, prej njeriut një gjë ta heq prej vetës tij. Aja është demelia. Kur gjë tjetër. Është demelia. Për ndryshe na i shohim njerëz ka që punojnë prej sabah
në 7 në akşam kur e le punën. Edhe punë të rënda. Punë të rënda. Wallahi asnjë obligim Allahu xhalla shan nuk na kalon neve që për shembull ta falim namazin edhe në shtëpinë ta shesim një 50 kg ciment. Edhe sa herë bim ruçuën sejdë me bajt ato. Për pjetet e jo. Kurse pi 7 sabah, deri 7 mbrëmje. E shohim ato, a baj kolica, a kova, a ciment, a ku ta dim ne çka. Edhe kur i thojmë falë namazin, sot valla rand. Yes, absolutisht, do më thonë, për kundrazi pejgamberi a.s. Bilalit radiallahu anhu i ka thonën, e rihna biha ja Bilal. Na të qëtëso me namaz. Për kundrazi namazi është pushim, jo ngarkes. Nuk ka kur farë ngarkese në këtë ibadet, që një përmendim neve. Allahu xhalla shanuhu në shumë ajete kuranore na tregon se ai neve nuk na ngarkon me ato çka nuk muj me bajt neve. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allahu nuk ngarkon askën me atë çka s'mund me bajt. Mandej yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allahu xhalla shanuhu dëshiron për ju lehtësi dhe jo vështirësi. Kjo ajet ka ardhur në ajetin e agjerimit. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ai cili ka arrit muajin e Ramazanit, le ta agjeron ata. Mësa po thot yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Nuk dëshiron për juve, pra Allah xhalla dëshiron për juve lehtësi, jo vështirësi. Pra nuk ka absolutisht asgjë që Allah xhalla shan na ka ngarku neve e ne nuk mund ta bajmë ato. Dhe nuk guxon ti shkon mendja një muslimani se Allah xhalla shanuhu e ka ngarku ato me diçka që nuk mund me bajt. Me pas thonë që këto ligje apo këto obligime na i ka obligu një njeri, këshim thonë vëlla që ka gabu. Pse? Se ka ditaj për shembull se vjen një kohë kur njerëzit janë më adopt. Për shembull Ademi alayhis salam ka qenë i fortë, i madh me trup. Diku sipas haditheve të pejgamberit alayhis salam 60 kut i bjer diku 30 metra. I gjatë. Mandej për ato thot pejgamberi alayhis salam wala yazalu al-khalqu yanqus. Vazhdon thot krijimtaria e njeriut, ky krijimi i njeriut zvoglohet. Do të thotë prej Ademit alayhis salam kemi arrit ku jemi tash këtu. E me pas thonë që Ademi alayhis salam i ka qitë këto obligime, kishim thonë se gabim se ai çka? Se ka ditë se mas një kohë ka më ardhur puna, ka të vegjël me qena. Në këtë fizionomi që jemi tash. Por këto obligime kanë ardhur prej anës krijuesit ton, cilit nuk i fshefet asgjë. Ela ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. A nuk e di e kur e ka kriju? Pra Allah xhalla shanu s'po na njeh neve, s'na njeh. Nuk i di dobësitë tona, forcat tona. Ai është i njohur hollësisht. Allah xhalla shanuhu i njohur për këtë krijesë është hollësisht. Nuk ik asgjë atina për me thonë neve mu çu me akuzu Allah xhalla shanu se vallahi 5 kohë namazit shumë. Apo që kjo agjerim valla i rand. Apo këta dimi neve shka? Njerëzit që zhojnë arsyetime në ibadetet të ndryshme. Pra, ajo shka na ka ardhur neve është prej anës Allahu xhalla shanuhu. Pra kur mos na shkoj mendja se këto obligime të cilat po pritojmë neve t'i kryjmë, po demelohemi t'i kryjmë, janë trona. Asnjëherë mos na shkoj pra kjo mendje. Tash do të them radha zë për mi pa disa nga ibadetet, cilat Allahu xhalla shanuhu ne ka ngarku neve, po neve i shohim si trona. Si të vështira për mi kry, të vështira për mi bë ato ibadete. Gjithmonë kur marrim për bazë, marrim shtyllat e Islamit. Bazat. Që na ka thonë pejgamberi alayhis salam, mbi 5 shtylla Islami është ndërtu, shahadeti. Pra për me hyrë në Islam, me thonë vetës musliman, do të me thonë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Rand, pra
nuk ka të adhuruar me merit pos Allahu xhalla shanuhu. Edhe i dërguari i tij i fundit është Muhamedi alayhis salam, rob dhe i dërguari i tij. Ka vështirësi këtu? Me pranu Allahun xhalla shanuhu si kriju standin, që duhet t'ja përkushtosh gjitha adhurimet atij, edhe pejgamberi sa është i fundit, s'ka vështirësi këtu. Vjen e dyta, falja e namazit. Pra, ai që i mban këto shtyllat e Islamit, e ka lehtë fen. Sepse Islami mbi këto ndërtohet. Këto janë shtyllat. Nëse qëto nuk i kije, atë çfarë Islami ka met njeriut? Nëse qëto nuk i ka njeriu, çfarë Islami ka met atij? Namaz jo, zeqat jo, Ramazan jo, në hax kur. Ço mi thon atij? Ne do të shohim tash te shtylla pra e dytë. Te namazi. Është shumë interesant. Kur e shohim se Allahu xhalla shanu për me kry kët ibadet, na i kalon gjitha lehtësirat. Për shembull, për mu çu me fal namazin, do të me marr abdes, apo? E tash, për me marr abdes, duhet me marr abdes me ujë. Nuk i ujë. Çfarë më bën? S'ka ujë, s'u ngjosh kërka. Jemi në vend që ka do që të lypish, nuk ka. E kalon Allahu xhalla shanuhu tejmumin. Si zavendësim për ujin. Për të përkry neve këtë ibadet. Qfar? Mjafton që neve të marim diçka që ka të bëj me tokën, me dhejun, qoftë gurë po diçka, dur tona ti mshojmë për dhejve, i shkundim pak, i mshojmë ftyrës, edhe njerë tokës, edhe njerë i mshojmë durve, edhe që kjo është abdes për neve. Dhe me thonë, qenë ka fështirë për me kry këtë ibadet, nuk në kanë ngarku Allahu xhalla shanuhu për shembull, gjoj ujë ku dush. Kushti i namazit është për me hyti në namaz, me marr abdes me ujë. U kry ky ibadet. Edhe ti çysh dush bën ja. Duhet me rëmun tokë, me qenë në i grup veta në i shka, me gjetë ujë për me marr abdes. A qenë ka fështirë që kjo? Po. Shikoni sa lehtë. Kjo është pra e para. E dyta është kur Allahu xhalla shanuhu pra për namaz na ngarkon që t'jemi të pastër prej gjunubllëkit. Po ja që ndodhi nuk gjosh ujë. Prap, çka me bon? Prap e zavendëson kush? Tejmumi. Apo je i smut. E është ftoft i madh. E friksohesh nëse lahesh ti krejt, do të smuhesh. Edhe do të shkatërrosh vetin. Njëtë kishtë ndodhë në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, ku njerëzit ishin të freskët në këtë din, nuk i dinin krejt rregullat. Me një luftë, një prej sahabëve ishte plagosur në kokë, i prerë. Edhe kur qohet sabat qohet pa pasë, pra gjunub. Edhe po ndodh kjo, që ai po i kërkon ndihmë aty në afër. Çka më bën? A mu la? Apo çka më bën? Edhe do që nuk i dishin rregullat, i thanë sa këtij sahabiu, ti shokët pejgamberit alayhis salam, po ti duhet patjetër mu la. Edhe çohet ky sahabi lahet. Po ndodh që ai kur i prek ujin në kokë, i depërton në varr, e infekton edhe vdes. Vdes. Masi që vdes ky, i tregojnë ngjarjen pejgamberit sa çish ka ndodhur. Se ka kërku pi tyre ti kallzojnë. A me marr abdes, a tejmum, a diçka i kanë thonë, jo, duhet mu la patjetër. Pejgamberi alayhis salatu wassalam dëgjon e sarant, e ka thonë një fjalë. Allah i mbyt ata, e mbytën. Innama shifau al-ayyi as-su'al. Shërimi i smujës është pyetja. Pra është dash me shku me pyet Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikoni këtë lehtësim që nuk e kanë ditë ata, edhe ju kushtojnë me këta. Shkojmë pra te namazi. E dim se namazet, pra farzet e gjitha në kohëve të namazit janë 2 sabaj kemi, 4 në drek, 4 në qini, 3 në aksham, 4 në yatsi. Por ti ku je në udhtim, e që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë seferu qit'atun min al-'adhab. Udhtimi është pjesë e azapit, dënimit. Pra njeriu
gjatë rrugtimit ti, pa më parasysh se kamerat rrugtim, është fjala për rrugtimet gjata, ka vështirësi. Po Allahu xhalla shanuhu pe aletson me çfarë? Duke shkurtuar namazin. Ato që janë 4 na kalon neve t'i falim 2. Na ka bon t'i falim neve 2. Kjo është pra, nëse shohim neve vetëm për namazin. A ka vështirësi këtu? Jo valla. Vetëm lehtësira. Ama ti shkon mendja dikuj se e fiton xhenetin e Allahu xhalla shanuhu pa ibadete, pa i kry këto detyra, ato le ta hek prej mendje. Dhe më thonë, me liru Allahu xhalla shanuhu krejt, kjo s'ka hiq. Kjo s'ndodh. Sepse neve për me arrit diçka në këtë dynjan, këtë botë, një shtëpi për shembull me dash me bon. E kem pas sa mundi duhet për me bon shtëpi? Me punu vjetë, me të bum jetë, para send, për me mujtë me boni diçka dynjas këto. Bile, kem pa këta të gërbetit? Ymri ju shkon nështë në gërbet të punue, për me boni një shtëpi këto. Edhe në fund a e gëzon, apo nuk e gëzon ato. Pse? O invalid, o diçka i ndodh, që aj mos me gëzue, atë vend. Dhe më thonë, dynja që shtu koka, aqë fështirë, për me mrit diçka, shka na merë mendja neve për ato që ka Allahu xhalla shanu ka kriju në xhenet. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ela inna sil'at Allahi ghaliyah. Malli i Allahu xhalla shanuhu është i shtrenjtë. Nëse në dynjë vun kaq shumë për me arrit diçka, hjek kaq shumë për me arrit diçka, çka na merr mendja neve për xhenetin e Allahu xhalla shanu, që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, aty ka gjëra që veshje kurs ta ka dëgju, syni kurs ta ka pa as mendjes të ka shku. Qysht ki qef imagjinoj se endet në xhenet, këtë ndryshe Allahu xhalla shanu ka kriju. Nuk ka diçka të tillë në dynja. Nuk ka diçka të tillë në këtë dynja që Allahu xhalla shanu thonë që xheneti jo çështo, këshirën e çita. Jo. Kur se ke dëgju, as se ke pa, as mendjes të ka shku. E tash, ti me marrë që ato, pa namaz, pa zeqat, pa Ramazan, pa ato, ja. Kjo është ka, kërkohet prej neve, dhe kur mos ta mendon veti, njeri vetën, musliman të përkrym, ashtu si kërkon Allahu xhalla shanuhu, pa ibadete. Kjo është vetëm e mashtru vetin, që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, i mençur është ai i cili punon këtë dynja dhe bën llogari për botën tjetër. Punon këtë dynja edhe bën llogari për botën tjetër. Pra i krysh obligimet edhe në fund e lansh y mytin për mi gjet ato se vapa të kryen obligimeve, shpërblimin. I dështuar është ai i cili sen nuk bën për y mytin e ka të madh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur gjë s'ka bën, mëshira Allah xhalla shanu është e madhe. Mëshira Allah xhalla shanu është e madhe, po edhe ndëshkimi Allah xhalla shanu është i madh. Këto duhet me dy që shkojnë dyjat. Sa ka mëshirën Allah xhalla shanu të madhe, aq edhe ndëshkimi i tij është i madh. Duhet me bon mend me rujt ndëshkimit për me mujt me fitu mëshirën e Allah xhalla shanu. Pra, nëse diçka në dynjë është vështirë me arrit, çka na merr mendja për botën tjetër. E dyta kësaj është zeqati. Të nxjerrim një pjesë të pasurisë neve, pi pasurisë tonë, t'ja japim fukarave. Kjo është pastërti, apo pastrim i pasurisë, edhe çka në kryerjen e ibadetit me cilën të ngritesh te Allahu xhalla shanuhu. A ka vështirësi këtë ibadet? Jo, s'ka vështirësi se Allahu xhalla shanuhu spari fukarave nuk ja kanë ngarku këtë obligim. Fukaraja nuk ka zeqat. Zeqat ka e që ka e. Edhe ato e arrin nisabin që i thumë neve një sasi pasurisë. Që pejgamberi alayhi salatu wasalam na kalon me 85 gram ari. Tash, ai ari llogaritet me çmimin që e kohës kur është. Për shembull tash 24 karat që për shembull kanë llogaritur këto ditë, domethënë që është 31 euro e diçka. Që i bjerë diku, nëse 85 gram, 2000 diçka euro. Ma herë ka qenë 1500, tash 2000. Nëse llogarisim këto për me nxertin, vit,
i bjerë diku 50 euro në vit me nxerti për 2000 eurësht. Në vit. Jo çdo muj. Që me thonë dikush valla vështirë. Jo çdo muj. Në vit 50 euro. Kemi nxjerë për 2000 eurësht. E kështu kraso, dhe më thonë, sa të rritet e 2000, 4100 euro. Dhe më thonë, gjithmonë të shku për pjetë. A ka fërshërsi këtu? Jo, valla, kur gjë hiq. Pra Allah Gjellëshanë kanë ngarku dikun që ka e jo aton që nuk ka. Shkojmë të shtylla tjetër. Aja është agjerimi, cilin neve patëm këtë muaj të Ramazanit, e që lusim Allah Gjellëshanë ta këtë pranuar ato. Edhe i badetet tjera cilat i kemi kryje. Allahu Gjellëshanuhu në tha majetin Koranor në fillim kësaj, la yukellifullahu nafsan illa wus'aha. Nuk e ka ngarku askan me atë që nuk mund me bajt. Prandaj na ka thonë neve, idha kan, do të thonë, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar. Kush është i smut apo në udhtim, e agjeron ato ditët tjera. Pra, pas Ramazanit. Çfarë bjerë kjo? Se Allahu Gjellëshanuhu me këtë obligime ka ngarku një njerit shnosh, një njerit fort, një njerit që mund me kryje ata. Dhe nuk e ka ngarku një që nuk mund me kryje. Se, smuja, Allahu Gjellëshanuhu në përmjet ibadeteve nuk dëshiron që nevet na lëndon. Nuk dëshiron në përmjet ibadeteve nevet na bëndam. Po Allah Gjellëshanuhu në përmjet ibadeteve dëshiron neve të na ngrit tek aj. Ky është qëllimi i ibadeteve. Për ato edhe vinë ato lehtësirat. Ajo grua e cila është shtatzan, edhe frigohet për veten edhe për fëmijën e saj. Pra me një vendim mjekut. Jo vetë mi bo këto hesape, sikur do që i shofim. E shet që po e dopson ato ose foshnjën mbar. Atëherë ajo e hanë, lind, banë ma mirë, atëherë këtë muaj e plëtsan. Apo njëjtë është edhe puna e një grua që ka një fëmijë gji, frigohet për fëmijën e saj. Nëse nga mjeku vërtetohet se ajo me të vërtet pi humbë qumshti apo është do pësu vetë apo diçka, atëherë i jep se fëmija është me rëndësi se i badeti tash. I jep fëmijë e prish. Kujdeset për fëmijën. Kur rritët fëmija bën ma mirë, atëherë çka? Mund e plotson këtë muaj. A ka vështirësi këtu? Gjithashtu edhe në çështjet e punëve, se mas shumë të neve që kemi problem tash, Ramazani ku vjen verës, kemi problem kryesisht me punëtor, cilët ankohen se po punojnë punë të rënda, në nxehtë, pra në dilli, punë të rënda cilat nuk po mujnë edhe me punu edhe me agjeru. Edhe çka bojnë ata? Ala pa hi Ramazani, e kini shka bëjmë? Pe bëjmë njetë mësë me agjeru. Kretë në bëjmë njetë me agjeru, a e bëjmë njetë mësë me agjeru. Nuk ka të djetartë, dikush e ka thonën, në punë, tila, valla, iqë më sasi, mësë mërzit, graj. Ha, mësë mërzit, valla, ki të lejume. Ja, s'ka. Kretë shka është të djetartë është se, ti në Ramazan ki me hi me njetë me agjeru. A munësh, as munësh, është problem tjetër. Pa marë parasysh farë punë e ke, a e tu punu në klima, flat, apo në ndilin zet. Ti njeti ke me pas me agjeru. Munësh aty në klimë në kap, më kanën, edhe më smu, edhe prishish Ramazanin. A përshë që po të lejën Allah Gjellëshanu? Munësh me qenë ndili, tu punu e, po të rëzën më Ramazanin, s'po mush me ba, e prishish. Nuk ka këtu kur gja, ma ta bësh njetë, ala pa i Ramazan, për bëj njetë mësë me inu Ramazanin, kja nuk ka. Pra, i kalon Allah Gjellëshanu gjitha këto lesirat cilat neve i shofim. Plest për shemull, se cilët nuk mujnë me agjeru. I ka liru Allah Gjellëshanu për kësaj. A ka vështirësi këtë obligim? Jo, valla. Edhe shkojmë të shtylla fundit haxhi. Allah Gjellëshanuhu kur farë ngarkesën këtë ibadet nuk në ka ba. Kushtet dihen për me shku në haxh. Me pas mjete materiale, përveç do me thonë me qenë muslimane, me qenë i madhe,
kur obligimet gjitha që janë këto që kushtohet më konë musliman, më konë i madh, i rritun, për më bëu diçka farz apo obligim. Me pas mjete materiale, me pas sigurin, me shku deri në qabe atje. Edhe ato njëherë numër. Nuk i mjete për me shku atje, s'ki pare, s'ki pasuri. Rruga për me shku atje, s'është e sigurt, s'ta ka bo Allah xhelleshanu farz. Edhe ato mjete që i harxhosh atje, njëherë numër. Edhe prap, kur i shofim ata dashakesi, do më thonë, këti dini ton, ata që non stop i kanë sytë kana, kemi në për media, në për san, pa edhe populli këto gjëra mësnaj për i hanë, a hargjohën 3.000 kusurerë në haqë, pra më nda një numër, kiameti u bon që po shkojnë haqë. Gjdo vit shkojnë deti, kush se qelë gojën. Thuj sa atje është me shku paqare, këtu s'ko ka paqare, këtu po shkojnë për qefi, gjinja për hargjojnë 3.000 euro, e atje po shkojnë për zori. Gjdo vit. Edhe mos me shku, kiameti bonët. E me shku në haqë njëherë numër, që mja do ato për ymrin që e ka ato pare, si bjarës me centa, ku me di që kështu i bjarë kjo punë. Pra, a ka vështirësi këtë din? E pam namazin, e pam zeqatin, e pam agjerimin, e pam haqin që shkryhet. Prandaj edhe, nuk është kjo lesim në dinin tonë vetëm në këto ibadete, por edhe marrëdhënie tona. Do thonë se kjo dini ynë e dim neve, nuk është vetëm namaz, zeqate, haqe, me agjeru, edhe u kry feja jonë, që kaq, jaja. Kjo feja jonë është e gjithë jeta. E gjithë jeta jonë. Pra nuk ka një segment jetës tonë që kjo din nuk ka hise aty. Nuk mëj me thonë neve, për shemë dhe në punë, s'ka fe. Ta është në punë këtu, bënë qka dush. Apo në trektiv, Allah, s'ka fe. Qysh dush që ti? Bënë qka dush. Apo shqit blerje nuk ka fe. Ja. Në gjdo segment jetës tonë, ka fe. E s'njët pak për para, qëni pak vend, një dhe tjertë mërëmë. Sa që një Audi i thët Omerit radiallahu anhu, po që ditë në thët, nuk keni asë gjë mongun fejnë e juj. Sa që të regon edhe qështjet ma intime, se shka me ba. E ka pas qëllimin për edhe në toalet e gjëna tjera. Qka do thët kjo? Se kjo dini yni është gjdo kun. Prandaj edhe lesirat janë gjdo kun. E marim neve vetëm një sen, një gjanë. Aja është puna e borgjit. Njerëzit, pejgamberi alayhis salam ka thonë, ja ibadallah, të dajenu ja ibadallah. Jep një borgjë një tjetërt. Të më thonë është diçka normale në jetën e njeriut. Por, nuk është normale kur ja vështirëson t'i dikuj. Prandaj ky dini ju ka kërku, t'ja lesojmë. Ka thonë Allah xhalleshanuhu, wa in kana dhu usratin fa nadhiratan ila maysara. Dhe kush është në vështirësi, nuk po mund të alon atë bërç. Prej të deri kur ti bot ati e letë për mi pagu ato. I lesohen kushtet. Wa an tasaddaqu khairul lakum. Po ju si ku t'i leni ato sadak, t'ja falni, është ma mirë për ju. A për shifni? Të më thonë qështjet që neve, pa tjetër ndoshta, në këtë dynjoj kemi nga njëri tjetërit. Ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam, ghafara Allahu li rajulin mimman kana qablakum, kana sahlan idha ba'a, sahlan idha ishtara, sahlan idha qada. Allahu xhalleshanuhu e ka falë një njeri para jush. Ishte i lehtë tha kur ai shitke. I lehtë kur blinte, i lehtë kur gjykante. Që lehtësia në këtë din tonë, e të është do shohim ne edhe disa gjëra të cilat Allahu xhalleshanuhu na kalon të leta në këtë din. E dim gjithë neve se haramët janë të kufizume, halalët pa kufi. Pra haram, mund është me numru me gishta, mund është me shkujt liber. Haram, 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 e qëto. Veç me shkujt halalët e Allah xhalleshanu me nej liber, s'ka. S'kan kufi. Të mirët e Allah xhalleshanu. Por, ndajherë, edhe këto harame, këto ndalesa, cilat Allah xhalleshanu ne i ka ndalu, për ne ka bo njëve haram, shëndrohen halath.
Pra qysh është haram, mund është për një periudhë me pas halal. Alkoholin, mishin e derrit, softinën. Pra kur je ngusht, nuk je shka ha, është jeta në rrezik, s'kia shka pi. Përpara te është alkoholi, mishi i derrit, softina. Atë çka bën? I ha ato për atë sa të nevojitet. Jo tash më ka bo halal, mua të shtoj menzën këtu, të i graj mishin e derrit përpara ta përzhiti, raki knet bon drun, ja. Faman iturra ghayra baghin wala adin fala ithma alayh. Ai cili është detyruar për me bën një gjatë tillë, pra një ndalesë me e bën. Mos ti te kalon kufit. Mos te kalon kufit çka? Ha as sa ke nevojë, pi as sa me marr shpirtin. Pra janë gjëra të cilat neve na qysh janë haram, na bëhen halal. Kjo është lehtësim prej Allahu xhalla shanuhu për mos me shku në shkatrim. Gjithashtu për lehtësive këtij dini është se Allahu xhalla shanuhu ndëgjojmë me këtë hadith pejgamberit alayhis salatu wasalam, edhe shohim neve nimetin e këtij dini tonë të madh. Shohim mirësinë e këtij dini. Thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, nëse robi thot i shkon mendje për me bën një të keqe. Po të shkon mendje me bën një të keqe. Edhe nuk e bën ato, tërhiqesh. Thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, Allahu xhalla shanuhu ja shkruan një sevap. Para me na. Për me nosh me bën një të keqe. I tërhek prej saj. Allahu xhalla shanuhu për ta shkruar një sevap. Nëse robi thot pejgamberi alayhis salatu wasalam, e bën, i shkon mendje kjo, edhe e bën një gjuna, Allahu xhalla shanu ja shkruan një. Nëse robi thot pejgamberi alayhis salam, i shkon mendje me bën një të mirë, s'u ne bën, i shkruhet një sevap. Nëse e bën, i shkruan 700 sevap. Nëse e bën, i shkruan 700. E shini të keqen me të mirën? Veç mendja më të shku me bo keq, edhe më tërhek prej saj e ki një sevap. Pse, a ka njëri që i shkon mendja me bo keq? A ka. Sa s'ka, thuj që nuk i shkon mendja, se sa ka, krejt jemi. Krejt jemi, për mu këthyje, pak jemi. Mu këthyje, mu tërhek për asaj të keqe, imi pak. Gjithashtu, për asaj që ka neve shofim në këtë hadith pejgamberi se po edhe në hadith tjetër është se njeriu kur është i sëmur, kur sëmurët, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, punë cilat i ka bon kur u kon një shnosh i hecin. Për shembull, ke fal namaz natës 2 recat, 4, 8, sa ka fal pejgamberi sallam 8. Çdo natë ato i ke krye. Po tërt një kohë që ti s'po mundesh mi krye ato, i smue. Që ato që s'po mush mi kry, ato veç po të vazhdojnë, po të regjistrohen. Shkon nimetin e Allahu xhalla shanuhu për këtë ummet të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ne ta shkojmë, kemi edhe pak 5 minuta. Shohim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ishte i lehtë në din. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yessiru wa la tu'assiru. Lesani dhe mos e vështirësani. Falam yushad ad-dina ahadun illa ghalaba. Nuk ka njeri që bëhet ekstrem në din, vetëm se e ka mund ato. I është bërë barë, ngarkes, i është bërë rëndë. Pra, lesani, mos e vështirësani. Pra të nga këja ditë edhe djetarët kanë zjerë, kanë thonë është çështja e ati i cili ashtë thellë ka hinë fe, sa që në mendin e ti, të më thonë i shkonë, sa që bën ibadet, për shembull, po do natën, bën të natën vetë, ku vjen puna me fal sabajin e ka zonë xhumi. Mos e shtrëngo. Pa, hiç nuk flenton natën. Janë gjysore, 1 orë para se marr sabaj në xhum. Çka po vështirëson vetes? Kur e shet që ty nuk po mundesh, edhe po të zë do thotë sabaj, kjo është apo sikur do mundohen që me lënë të imumin për me mujtë me marrë abdes. Për shembull, është kohë e ftoftë, tepër. S'ki ujtë në zetë, tash sabajin e ki edhe, sa? 5 minuta për para. Tja në zetë ujë për 5 minuta? A mundesh me po diçka?
ftoftë i madh, ka kimi amojt. Qa bënaj, vëse me mor atë që e ka lesu Allah Gjellëshanu, me mor të imum, qohet lahat. Edhe, e di mësaj se shka, e gjekur, a i lahat në ftoftë apo bën diçka tillë. Sahabët ishin ata cilët e kuptuan Resulullahin sallallahu alaihi wasallam si duhet, edhe ki din komplet si duhet. Prandaj edhe i shohim ata që si kanë vepruar në kryerjen e ibadeteve, për mos më ia bën njerëzve vështirë. Abdullah ibn Omer radiallahu anhu e ka pa një njëri në kohën e tij në udhtim po bën të fal nafile. Në udhtim u kanal 2 recat, 4, 6, 8 sponalet. Shka e të bëmë thot po fali nafile. Sa në kohë se unë e fali nafile thot, e kisha kompletu namazin krejt në rrugës. A thamë neve ma heret se 4 recat bëhën 2, letësim për udhëtarin. Tha mu konë që une bëj nafile, e kisha plotësu namazin, kisha fal 4 për shumë në drejt, edhe 4 kisha fal ishin një e njëci. I kisha kompletu, si kisha fal 2. Do të qka? E ka largu për një diçka që Allah Gjellëshan se kanë karku, për gjatë udhimit, ja ka bët letë. Farzën ja ka shkurtu, ajo ka që për bën, qka? Nafile. Kemi edhe shumë rastet të tjera, në kohën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, është ngjarja e Muadhit radiallahu anhu, i cili pasi që i shfal me Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, ka fal Yasin, ka shkuën po të fisi vet. Lagje, ka shkuën në vendin e tina. Edhe çuja ka fal Yasin edhe një herë atyne. Edhe çfarë fal Yasin? Krejt surët Bekare. Një gjuz me lexue, kadal i bjerë 1 orë. 3 gjuza e kusur 3 orë diçka. Aty veç Yasinja kanë fal. Edhe njëri u kon prej sahabëve që u fal me ta, u çu ka ik. E kalon namazin, edhe ka shku me një çoshi që aty u fal vetë edhe ka dal. Kur e kanë pa ashtu që ka bëj, që ka vepru, e kanë akuzuar si munafik. Me ikti për namazit Yasis, me lën namazin me dal, edhe kjo akuzë e rëndish për ta. Edhe shkon me rrugë ky sahabi te pejgamberi alayhi salatu wassalam. Shkon atje dhe i thot, ja Rasulullah po më akuzojnë për dyftësh, për munafik. Pi thot pejgamberi se shkon është puna, pi tregon çështë që madhe ka hi namazin Yasis me surët Bekare për lezon krejt. Tha unë i ka u fara me një çoshe e po më akuzojnë për munafik. E thirr pejgamberi alayhi salatu wassalam Muadhin dhe thot afattanun anta ya Muadh. A i fitne gjiti? Fitne po të shërën me bëndë mesin e muslimanve? Mjafton thot ti këto kohët namazin me falë, wa shemsi wa duhaha, wa tini, ato do thonë diçka shkurt. Prandaj thonë kur e përshkruajnë namazin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, thonë nuk ka pas namaz më të lehtë se Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Është puna për çet namaze, namazet farz. Kurse nafile për pejgamberin alayhi salatu wasalam na ka treguar Aisha radhiyallahu anha mas miri ku ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam kur nuk i ka lënë 8 recat. Para Ramazan, jashtë Ramazanit. Po thot mos pyet për bukurinë e tyre, aty në recatëve që i ka fal, as për gjatësinë e tyre. Thoshte mandaj Aisha radhiyallahu anha, nga namazi që bonte pejgamberi alayhi salatu wasalam komt ju fryshin. Komt. Është fjala për namazet nafile. Kurse ato farz nuk ka pas njeri që namazin e ka pas më të lehtë se Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kur mos ta bëjmë vështirë, për më na bën Allah, për më na bën Allahu xhelleshanu të vështirë. Këto janë pra obligimet që Allahu xhelleshanu neve ne ka ngarkuar. Absolutisht asgjë të rëndë nuk ka. Vetëm kush dëshiron m'ia bë vetes rënd, ai është tjetër. Ai është tjetër. 4 recat namaz sabahin, 2 sunet, 2 farz, nuk marrin kohë, 5 minuta s'marrin kohë. Për Allahin xhelleshanu, për Allahin xhelleshanu. Me bëm i thonë nesër, çuse në 5 saati, kemi marrë një 500 euro që atje, të natën s'flen. Të natën s'flen. E pejgamberi alayhi salatu wasallam ka thonë, për 2 recatet namaz, jo të farzit, të sunetit, kush i falë, ka thonë janë më të mira se me pas dynjan edhe shka ka aty. Jo farzin, sunetin, kush i falë, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam, është ka më mirë se me pas dynjan edhe shka ka ta. Prandaj të kujdesemi për vetën tonë. Na dhimbset vetja, mas pari.
për çfarë rrugtimi kemi marrë neve, për ku po shkojmë. Në pak çat mikrofon, se do të tregojmë edhe namazin që falet. Me kaq edhe përfundojmë këtë ders, pasi që koha pra Bajramit veç ka hy, neve ju kujtojmë, pasi që 2 herë në vit normal njeri mund të haron edhe namazin si falet. Pra është 2 rekat, sikurse namazi i sabahit, por dallon prej namazit sabahit se neve marrim tekbire. Kemi 3 tekbire mas subhanekës. Pra kur lexojmë subhanak Allahumma, marrim 3 tekbire. Mësa imami lexon pra Fatihan edhe një sure, bim në ruku, sejdë, çohemi për rekatën e dytë. Rekatën e dytë pra prapë imami këndon Elhamin, pra Fatihan edhe një sure, marrim 3 tekbire, pra Allahu Akbar, gjithmonë duke i ngrit durt deri në vesh, e më pas tekbirën e 4, shkojmë në ruku, sejdë dhe japim selam. Kjo është për namazi i Bajramit, më pas edhe pason edhe hutbja. Lutim Allahun xhel shanu që këtë muaj të madh që na kaloi neve ta emrim prap. Sahabët mërziteshin kur kalonte Ramazani. Jo për doniçka tjetër, vetëm se të mirat që po i ikin. Të mirat që po i ikin. Ato që ka neve kemi mujt përfitojmë gjatë këtij muaji, tash nuk i kemi. Sot e të tjerë kemi ndryshe. Ato ibadet, ato namazet që kemi kryer në Ramazan, ata xherim që kemi bën në Ramazan, nuk është më tash njëjtë. Për ato ata mërziteshin edhe lutin Allahun xhel shanuhu, domethënë 6 muaj pasi që kalonte, e lutin Allahun xhel shanuhu t'ia pranon. E kur hynte 6 muaj për mu afru ka Ramazani, lutin Allahun xhel shanuhu që t'ia u bëj tamrin këtë muaj. Tamrin këtë muaj, prandaj inshallah Allahu xhel shanuhu e ka pranuar gjitha ibadetet. Ajo që ka kërkohet prej nesh është këtë ibadete kur i kryjm, ti kryjm sinqerisht për Allahun xhel shanuhu. Pra një punë e cila kryhet për sy e faqe, një punë e cila kryhet për na par njerëzit. Ajo ta Allahu xhel shanuhu kanë vend, nuk ka vend, ajo është e ditur. Pra nuk ka vend. Prandaj edhe neve të kujdesemi se punët tona të cilat ti punojmë, të jenë pranuar te Allahu xhel shanuhu. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim.